Aí tô em três famílias em Bali, da Pagoa na Natura. Se só se decide, se vim já ali metade de vida, não gostou de escola, se não gostou de copas, dá-lhe a civilização. Na dia de Vajar, em cá, duas ou três famílias de Ventura, duas ou três famílias que eu ia na Jandia, os espíritos de Pavanora, de tudo que me apreciou, por de facto, em três ou três vilas. Já eu acho que me propusou ali, que é mais de uma variante, é maximal, ou de essa família, vai ter burda, grua, canções, que não há nevoia de ter me preenchido na entrada, ou no chão. O me variante maximal, mi calce, 35 mund t'i zhvendosim këtu, dhe vetëm në një që nuk është shumë larg, mund t'i arritojmë atje edhe ku është, në tokën e vet. Nuk e di se gjykon, dhe ju tregojmë edhe planifikimin, po ndoshta marrim një herë ca pyetje nga kryetës. Kjo është gjithë është problemi, ka qenë një poligon i vjetër i Vaçarit. Është zaptuar pronë 2-3 pika në përcepa, po 4000 metra janë të gjitha në... Kjo është njësi administrativë nga tjetër, ishtë Palati Kulturës, në ka gjurë në ndë, një këndodrash, pra praktikisht po vinë në qëndër të Vaçarit, jo në një degdisje periferie. Edhe kërë plejsh të tamë. Si jeni? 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 Besniku është kryetari i Bajlushkut, njësi administrative. Dhe... Përshëndetje. Dhe do na duhet nga kryepresh ju t'ju komunikoni vendimin për qëndërzimin edhe për bashkimin e shtëpive në këto lagje të reja. Edhe pastaj misioni i tyre do jetë më shpjeguar këtë koncept në çdo familje të prekur si mënyra më e mirë për të sjellë në qendër të urbanizimit. Po tani ne po marrim gjitha masat që gjitha shtëpitë rënuara dhe që nuk rindërtohen të bëhen të reja. Por është e domosdoshme që në këtë proces kemi edhe ndihmën tuaj, sepse nuk jemi duke bërë shtëpi një këte, një ande, një ande, kur kemi mundësi që t'i afrojmë në qendër. Dhe kjo sjell që për gjithë bëhet më mirë. Toka e secilit as diskutohet që është toka e secilit, as nuk bëhet fjalë. Në këtë rast këtu është tokë shtet që ne do vëmë në dispozicion të banorëve. Për fëmijët bëhet mirë sepse kanë afër shkollën, kanë afër kopshin, kanë afër qerdhen dhe nuk duhet të bëjnë rrugë nga kodrat e zbrit në për shi, e zbrit në për baltë për të ardhë në shkollë dhe për të ardhë në kopësht, asë për të këthyre po ashtu, për më të moshua i dhe shumë mirë se e kanë afër që në shëndetësore nuk kanë nevojë të bëjnë gjithë këtë peripeci. Për të gjitha anët është shumë mirë edhe për çdo shërbim tjetër, ndërkohë që aty ku është shtëpia me tokën, shtëpia hiqet, rri toka, kush ka bakti, mban baktit, kush s'ka mund të shkoj të apunoj tokën çdo ditë në vënd se të marri e fëmijën të aqoj e të asjel i të aqoj të asjel. Dhe në këtë mënyrë fitojmë një loj cilësie komplet të re, pa logarit faktin që shtëpit do jenë shumë më të mira se ato që kishin, edhe kushtet e jetës do jenë shumë më të mira. Por duhet pak punë edhe nga ana juaj që jeni tu që i keni kontakt për t'ja u shpjeguar se ndryshe është një mundësi e madhe e humbur edhe është një mbetje në vend numëro në aspektin e gjithë këtyre gjërave që fola. Ndërkohë që nga kjo ne duhet të dalim të gjithë më mirë, duhet të dalim më mirë çdo familje, duhet të dalim më mirë komuniteti, duhet të dalim më mirë edhe vetë njësia, edhe në çdo aspekt jemi shumë më mirë që të gjithë. Para se të merë një pytje, ose t'i bërë një pytje kryeministit, t'ju bëjo një prezentim me që jemi të gjithë bashkë edhe? Tani, këtu është qëndra e Vaçarit. Pra bëtë fjalë, kjo toka blu, zotë kryeministit është në zemër të Vaçarit. Pra, njësia administrative, shkolla, kopshi, rrethohet e gjitha nga shërbime. Kjo këtu është rruga qëndrore, rruga që lidhë me ndroqin dhe pezën. Pra bëtë fjalë për këtë pikë. Eri levuar nga gocat arkitekte,
praktikisht ne krijojmë një pak në stilin amerikan, pra ku ka një hapësirë të gjelbër të mes, një qendër komunitare për aktivitete të ndryshme, për ndonjë çardhë, ndonjë kopsht apo një event apo diçka të tillë. Dhe pastaj të çiftuara dyshe-dyshe, ne arrim të akomodojmë 35 familje nga 43 të prekurat në të gjithë vaqarin administrativ, ku thash zona më e largë 17 km. Ndërkohë këtu kemi të gjitha shërbimet dhe kemi ende hapësirën në kopshte edhe në shkollë. Këto janë gjithë konturat, pra pa hyrë fare tek le të themi pjesët që mund të jenë zaptuar apo mund duhet t'i pastrojmë apo pa bërë këto ndërhyrje të tjera. Pas shtëpia tipike ndoshta duket më bukur se kaq, po kjo është një fotografi nga interneti, pra bëhet fjalë për një banes monofamiliare, pra që akomodon familjen bazë, ka një verandë vogël dhe një pjesë baçe mbrapa apo diçka tjetër që mund t'i duhet, apo një vend hapësirë parkimi për makinën. Dhe të njëjtën gjë kemi bër edhe me besnikun në Baldushk, pra ka gjetur ai një vend tjetër në Mustafa Koç, ku është edhe koncentrimi më i madh i shtëpive, pra në fshatin më të afërt. Dhe kemi edhe tre hapësira në pesë që ju e njihni shumë mirë edhe si territor. Këtu është njësi administrative, shkolla e re që zuam që do kemi një hapësirë këtu dhe kemi edhe një hapësirë pak më poshtë ku kemi vendosur. Kemi edhe një tjetër në pesë emrës ku kishim planifikuar në fillim atë pikën e asfaltit që është prapë tokë pushtet. Dhe 55 helimsin prapë i afrojmë në këto dy hapësira. Që paka shumë kjo është tipologjia e propozimit dhe me çka kemi pa me kryeministin, çka shtëpi kemi fut, një nga këto është dita me natën e një shtëpi që në kushte normale askush nuk do mund ta ndërtonte dot apo ta përballonte dot me cilësinë që ju keni propozuar nga kompania. Po pra, se kjo është fotografi shpjeguese, po shtëpit janë edhe më të mira se ato që janë këtu në të fotografi. Do janë dimensione ndryshme. Do marrim, do bëjmë shtëpi më të vogla për ata që janë çift pensionistësh, po themi se kemi pa disa raste. Pastaj më të mëdha për ata si mbas domethënë anëtarët e familjes. Edhe duam ta bëjmë shpejt të proces, ky është problemi. Pra, është shumë e rëndësishme që në ndërkohë që ne bëjmë planifikimin, ndërkohë që ne do garantojmë gjithë ato marrëveshjet e nevojshme për të marrë materialet dhe për të marrë mallin, ti kemi këto gjëra të mbyllura, sepse duhet dhe i punë paraprake për të bërë ato themelet, platformat ku ato do mbështeten, gjitha se pastaj ato pastaj vinë dhe janë gati, janë njësoj si shtëpitë që bëhen në Amerikë, që bëhen në Gjermani, që bëhen në shumë zona, dhe besojmë që do jetë një cilësi jetë e komplet tjetër. Po duhet ta kemi paraprakisht të gjë që mos rrim të vonohemi, dhe aq më pak pasaj të shkojmë edhe të ngulim shtëpia një këte e një ndër. Natyrisht që përfitusit do t'jenë të parë, do t'jenë ata që do të pranojnë këtë gjë, pasaj tjerë kush do është njërë i rrinë majtë marit dhe thotë unë nuk lëviz për këtu se s'du, atërë do presi atje dhe i kur t'i vi rrava, po kjo është shumë e rëndësishme. A gëndej, a mamë, shtu është? Shtu është? Nuk e di çfarë mendoni ju se ju jeni jo, më afër. Jo, ato kriminalitetin është rëndësishme që qeveria kujdeset. E kjo ka rëndësi të madhe, që qeveria kujdeset. Kujdesi diskutohet, puna është kujdesemi dhe të bëjmë diçka që të jetë e vlefshme dhe të dalim me sukses. Është puna të thjesht të kujdesje, puna është të bëjmë gjën më të mirë. Po ku kujdesesh, bota të puna. Po doj çik me kuptim kjo me të gjithë. Që për këtë punë duhet punoni çik edhe ju të gjithë që jeni kryepleq që t'ju flisni atyre. Ne na ti... detyra punët punim, po në kujdesi ju ka rëndësi shumë të madhe. Kujdesi jonë është nuk diskutohet. Ka pasur njëri probleme që thonë nuk lëviz, nuk ashtu, themi të vërtetën është. Keni pas në një që ato kundështi dhe shqetsime dhe do ketë, se shkutohet i do ketë, po duhet me bëjë qip kumbinëse. Po pse duhet që të vi Kalamoni nga 17 km dy herë në ditë? Ma thuj pse duhet? Pse duhet që ata janë moshuar që duhet një ndihim shëndetësore të shpejt, duhet bëjnë 17 km ose duhet presin atje dhe i kur të vi ambulanca, ndërkohë që duke qenë këtu, shkon në shëndetësore ke këtu dhe shkon me i herë. Po që? Ndërkohë që po që puna për tokën, më mirë nisesh mjes dhe shkon këtë toka vetë, se sa të qosh Kalamonin dy herë në ditë, rrugëve për të shku në shkollë ose për ta çuar në kopsht. Ose të ngarkosh edhe veten ose edhe një antar tjetër të familjes, nënën, ku diun se kush, që ta bëj këtë punë. Pse? Që këtu duhet me paqë, kjo gjë është shumë më mirë kështu.
Ndërkohë që aq vetëra pastaj që tokën e ke atje dhe fitoni shtëpi këtu. Nuk është se po ta marrin tokën atje edhe po të thonë hajde tani këtu, jo. Tokën e ke atje siç e ke se lu njëri, po shtëpin jo. Ajo është tokë bujësore, do bëhet tokë bujësore për ty. Për asnjë tjetër. Është fermë bakti, do rri fermë bakti, po jo. Jo me ta marr njëri. Atje tokën, këtu ke shtëpinë. Atje në majë ke tokën, këtu ke shtëpinë se ka gjithë bota. Siç e ka gjithë bota. Si thoni? Si potë me në? Dua mirë bërë, bërë kësë bërë. Hajde fru. Ma mirë dhe bërë, zëtë këmë, njështë me këmë. Ne të rëmë e në tjë dhe me të pobë shqiptar, që i për më në qa më njështë këqyrë. Këtë pobë që të mund, shalë të rëmë jetë gjatë ti. E se shalë për të vim të rëgullohet ke punë, që të vinë një pobë, këto që të jetoj mirë. Por është atë e përdojmë dhe si pilot parë, për e këthejmë këtë një fshatë model. Një pyetje kam, nuk është se impakti do jetë shumë pozitiv, nga dhe lirëm në jetën sociale që do këtë këta banorë. Por zaptimi tokës, zaptimi, në më thëmë okupimi i tokës në këtë rast, nuk do ishte më mirë që të përfitojnë dy fisht të jenë dy kaqe, sepse këtu mbi zotronë dy kaqe. Ajo varet nga fryma për familje, se do këtë edhe një kaqe dhe dy kaqe, vërtësi nga sa njerëz ka, se tash. Ne rregullojmë dy familje. Tani ti themi që hajdeni futuni bashkë me një shtëpi. Është ideale. Dy familje. Jo, jo. Futuni me një shtëpi të dy. Jo, jo, njëri ti themi hajde tani në katë të thoni sherrin nga atje këtu dhe i ke dhe jeni më afër me njëri tjetrin një katë të ndryshme. Që mos marrësh mundimin të shkosh deri ke komshiu për ti. Jo, absolutisht jo. Për ti hudhni mund të themi tani të futen dy familje të ndryshme në një çati. Kush ka më shumë frymë? Do ketë shpi më të madhe, nuk diskutohet, dhe po e bëjmë me disa standarde. Që, por një gjë është sigurt, gjithë do kenë sa kanë shumë më mirë ose edhe më shumë se që kanë në disa raste. Se janë familje me nga 7-8 fëmijë edhe 2 kurora dhe kur vjen puna rrinë... Përfitimi më i madhe social, se do kenë fëmijë të afër në për shkolla. Unë mendoj që kjo është shumë e qartë, por duhet me shpjegu gjithë me kujdes, avash që të kuptojnë që kjo gjë është e mirë atë gjithve dhe është e mirë për ta në rrath parë, po është e mirë edhe për komunitetin, po është e mirë edhe për fëmijët nesër. Edhe vetvetiu bëhet një qendër këtu shumë tani gjithë ky vend këtu me ferra e me godina të braktisura kthehet në një hapësirë me lulishte, me ndriçim, me të gjitha. Edhe me banim. Me gjallëri tamam. Atëherë procedura është kjo që edhe ti informon njerëz. Këtë javë kryeministri ja ka lënë këtë pronë bashkisë. Pra qeveria i e bashkisë. Ne pastaj do marrim vendimin për prishjen dhe për pastrimin e territorit. Do bëjmë dhe investimin bazë, se duhet vi dhe ujë dhe dritat, që secila shtëpi futet direkt në prizë dhe direkt në tubacion të ujit, të dritave dhe të kanalizimeve. Dhe pastaj në fillim i vitit kryeministri do sjellë shtëpit, do t'i vendosim sipas një inventari që kryepleqt do ta bëjnë bashkë me administratorin e njësisë, që të jemi transparent, pra aty ku janë dy kurora do jenë dy kaqe ose pak më gjëra. Dhe pastaj ta kthejmë këtë edhe në një projekt pilot, ku e them me drejt, të mbash një fëmijë 17 km në Allgjat, është ta dënosh për jetë. Ta dënosh me durtë tuaja kur t'ka dhënë Zoti një shans, nga gjithë kjo fatkeqësi një shans që të ndërpritet zinxhiri i varfërisë dhe një fëmijë që rri me tre keca dhe harxhohet një frymë njeriu për të ndërtuar mbrapa tre baktive. Ndërkohë që ka zgjidhje bota. Jam bëu edhe në fshatin e Tiranës, jam bëu disa familje bashkë. Më mirë pajtoj një bari sesa një fëmijë me 3 dhik ose një fëmijë me 3 dele. Dhe vazhdon dhe ferma në fshat, edhe ferma modeste, po shtojnë kalamajtë nuk i të ketë dënuar për jetë me ato lloj destini aty. Kështu që ky është plani i kalendarit. Mirë dakord. Jemi shumë dakord. Çfarë thonë zonja, se zonja ka ne në mbret në rast. Do ishte shumë mirë, është një gjë e përsosur për komunitetin dhe kjo ndarja e kurorave, sepse është problematike, e hasim në shumë familje këtu që kanë bërë nga një shtesë dhome dhe ajo ka çuar deri në shkatrim të objektit. Po pra, ky thot me dy familje komshi futi me shtëpi thot. Rast më konkret mund ta japim, kemi një familje në Gishaj ku janë 4 kurora. Po. Edhe është një shtëpi dy kaqe. Unë thot ai se i cili është regjistruar kuror më vete. Do të ishte një ideale ardhja këtu, ose kemi çifte flish, të cilët
nuk merren mas me toka. Janë komplet të izoluar. Ishte një gjë ideale për komunitetin, do ishte shërbim shumë mirë. Në fakt me porositë kryeministit për pleqt në të gjitha këto vende, kemi edhe një hapësirë që duhet të bashkisë si qendër komunitar. Kjo thotë që nëse do bëjmë shërbim, a një mati tensioni, a një diabet, a një imenc, a një ditë e ftohtë, a një ditë një përmbytje apo dëgjojmë diçka tjetër, ta kemi edhe si bazë se nga kjo fatkeqësi duhet të përgatitemi për tjera që sigurisht nuk do mungojnë, se till është natyra sot. Kështu që kryeministri ka lënë porosi që në epiqendër të çdo fshati ose lagje tre do jetë një qendër sociale kryesisht për kujdes ndaj të moshuarve dhe fëmijëve. Kemi pleqtë vetmuar, kemi ata janë çka janë normal, do të vajtën që un kam pa vet. Edhe duke i pa, duke taku, e kam shumë qartë që kjo është një budallëk që edhe është e padrejtë për ta që ti bash peng atje. Ndërkohë që i zbret poshtë, toka është aty atje. Kan trashëgimtar, kan gjitha, s'ka problem, por zbresin poshtë. Jo. Në pyetje që do na bëjnë, do na thon kosto. Çfarë kosto? Çfarë i detyrohen shtetit? Asi që zgjidhet. Ata i detyrohen shtetit vetëm mirë kuptim dhe durim. Tjerat i kemi ne. Kjo kryesisht do ta themi edhe pjesën e dakordsisë që prishet shtëpia vjet. Jo, pa tjetër, u sfutove. Sigurisht, trualli besoi ungelet. Po pa tjetër, pa tjetër. Ndërsa shtëpia vjetër prish. Toka është tokë bujqësore, mbetet tokë bujqësore, mbetet në pronësi të tyre, bëjnë çfarë duan me të, puna e tyre, por nuk mundet dot që të rri shtëpia atje dhe të rregullohet pak a pak, pastaj filloi të shitet kjo që bëhet tu, që bëhet rast për kompensim. Pra, po pse jo, pse fillon ajo? Jo, donim të dinim vetëm këtë pjesën, që këtu ka troje. Brenda Wiesberg janë shtëpiat e vjetra të ndërtuara para 91-shit. Ky trual, a do t'ju mbetet përsëri aty apo do 100%. Vetëm në raste, por këtu s'është rast, këtu ne kemi pronë. Në raste për shembull, po themi, do ishte edhe një pjesë private. Atëherë vetvetiu do i thoshe X-it që bën që ti ju po vini këtu dhe po merrni edhe këto pjesa private, këti privati këtu do i kompensoni me një gjë atje në mal. Po nuk është rasti, kështu që këtu jemi okay, s'kemi asnjë problem me këtë. Po askush në këtë proces nuk do marri më pak se çka dhe nuk do humbi asgjë nga ajo që ka. Kjo është baza. Më mirë po. Po më pak jo. Dhe më keq jo, dhe ashtu jo, më mirë po. Shumë faleminderit për gjitha, inshallah. Rezultatet sa më shpejt. Inshallah është për gjëra që kemi në dorë, do kemi në dorë. Për më mirë. Impakti do jetë shumë pozitiv. Njerëzit nuk është se Shiko, është rëndësishme edhe që ti bëjmë 2-3 modele që ti shohin. Po. Që ta shohin me sytë të tyre dhe ta besojnë që kjo ndodh, nuk është një muhabet. Se ne i themi këtu janë fjalë. Pastaj i marrin ata ndarke ke ato çadrat mediatike, i bëjnë sallat. Pastaj fillojnë nesër mes ato nëpër portale i bëjnë çorb edhe njerëzit e shkret çoroditën. Kurse ajo që ne duhet bëjmë nga fjalët kalojmë në vepra dhe veprat i shohin thotë po, kjo është gjëja që do u bëgë. Atëherë edhe unë pse mos ta bëj kë shadim, pse mos ta pranoj? Ja, e morëm këtë. Dhe nuk e kemi kohën. Nuk e kemi kohën pa fund, sepse duhet ta bëjmë shpejt këtë proces. Unë, ne duham që idealisht, me shtëpitë e fshatit, deri në... Të futet procedura. Deri në... Futet procedura, vla. Mes të vitit tjetër kemi bërë një volum goxha të rëndësishëm, dhe brënda vitit tjetër të kemi bërë gjitha. Ndërkohë që qytet është pak më komplikuar, se do bëhen në ndërtime për apartamente dhe tjere tjere, po dhe për atë, ne duham që në 2021-shin, jetë mbyllë procesi dhe ose ke hynë shtëpi ose e shef që shtëpia jote është duke u ndërtuar dhe ti e ke letrën në dorë që do jesh në atë shtëpi. Pra kjo është ideja, po nuk duhet vënohen. Fati i madh thua se jemi dhe shumë afër Tiranës. Kuqë po për çdo nevojë edhe brigadat tona vijnë, japin një dorë sa të fillojë modeli i parë. Pastaj për pezë baldushkë ndoshta. Kush e gjen ato? Ashtu gjen. Se edhe ti mund ti e profesori këtu duhet marrësh në dorë situatën bashkë me këta për të sqaruar njerëzit. Për të bërë regjistrime tamam që ata që ju takon të marrin, se kanë ca kanë filluar me rënë me varë shtëpis. Jo, ata janë të gjitha. Apo s'keni pas me ata. Një për një janë transparente gjithçka. Unë i vend gjithë. Ju i keni transparente. Ne jam të gjitha. Ne dim nga secili fshat. Ne fshata me gjithë. Po një fshat është vetëm 7 kilometra, po një 17. Është shumë rrallë. Kështu që ca do kalojmë vetëm rrugën, ca realisht do
domethënë versioni i Tiranës është më vetëm. Domethënë në total, në total ju e për të reja sa nevojë keni? 45. 45. Këto tjerat janë gjitha që riparohen. Po. Okej. Shumë mirë. Mos nxjerrin kalamoj rrugës këto. Jo, jo. Jo, këta janë gjithë. Po gjom. Nëse pas 21 ditësh u pa qartë kush ka dhënë. Do të thotë këtu ka edhe një lloj solidariteti në komunitet. Ne ka të nartë të Tiranës jemi të marë. Faleminderit. Faleminderit shumë gjithë. Jemi të mirë. Do të do të bëjmë që kemi të rrimë. Hajde, çao. Çao, faleminderit. Falsi. Gjen, tash. Kemi vetëm grupin e këtë tejshme. Do të mendim listat në radhë. Dhe të me jam marrë të aportësi të një okej në shdo familjë në këto 25 që tani. Pra që tani aji duhet firmo së thotë jam dakord. Se në momentin që thotë jam dakord, bëndë dhe kanë të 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 të